Secila pronë në komunën e Prishtinës duhet të jetë regjistruar dhe të kryë obligimet ndaj komunës. Pagesa e tatimit në pronë për vit fiskal është obligim ndaj komunës së Prishtinës dhe afatet për pagesë janë para datës 30 qershor dhe 31 dhjetor. Mos respektimi I datave do të ndëshkohet me gjobë dhe kamat. Shpejtoni në komunë dhe kryeni obligimet e tatimit në pronë. Duke kryer obligimin e tatimit në pronë, ju ndihmoni komunën e Prishtinës të investojë drejt për drejt për kushte dhe një jetë më të mirë për ju. Pagesa e tatimit në pronë ndihmon zhvillimin e Prishtinës. Se Prishtina është e jona.